Grupi Habileve kërkon gjykim të shkurtuar. Gjykata Katanias do të shprehet me vendim në fund të shtatorit. Në sallë edhe familjarët e 2 prej të akuzuarve. Opozita bllokon sërish parlamentin ndërsa mazhoranca mbyll votimin mes kaosit dhe largohet. Deputetët e PD-s mbajnë fjalimet në sallë dhe i transmetojnë në Facebook. Damian Gjiknuri përgjigjet akuzave të PD-s për lidhje me krimin. Opozita me fushat sulmesh denigruese ndaj ministrave me peshë synon bllokimin e negociatave. Adriatik Llalla vijon nga Turqia betejën për të mos u nënshtruar vettingut. Avokati paraqet në kolegjin e apelimit dokumente që provojnë dorëheqjen sipas ligjit. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ të orës 19 këtu në ekranin e Vizion Plus. Të akuzuarit për trafik ndërkombëtar droge si pjesë e grupit të Habilajve dolën sot përpara gjykatës në Katania. Ata kërkuan gjykim të shkurtuar dhe gjykata vendosi që të shprehet me një vendim në fund të muajit shtator. Në seancën e parë të procesit ishin të pranishëm familjarët e 2 prej të akuzuarve kryesor, Mojsi Habilaj dhe Meridian Sulaj. Ashtu siç ishte parashikuar, zhvilluar këtë ditë në Katania seanca e parë e procesit gjyqësor në ngarkim të grupit Habilaj. Gazetari Meridian News Dario De Luca, i cili ka ndjekur këtë proces, bën në ditur se të gjithë të pandehurit kanë kërkuar gjykim të shkurtuar, duke pranuar të gjykohen në bazë të akteve që ndodhen në dosje. Të gjithë të pandehurit ka qenë të pranishëm në seancën e parë, e cila nuk ka zgjatur shumë. Avokatët e tyre kanë paraqitur kërkesën për gjykim të shkurtuar, ndërsa gjyqtari ka vendosur që do të shprehet për këtë kërkesë në seancën e radhës, e cila do të mbahet më 26 shtator. Gjatë seancës së parë, prokurorët kanë kërkuar që të merren si prova dhe proces verbalet e marrjes në pyetjet e Mojsi Habilajt, Meridian Sulaj dhe Nezar Seitajt, të kryera më 29 dhe 30 maj nga prokurorët shqiptar. Të pranishëm në sallën e gjyqit kanë qenë dhe familjarët e 2 prej të akuzuarve, Mojsi Habilaj dhe Meridian Sulajt. Grupi vëllezërve Habilaj akuzohet nga drejtësia italiane për trafik ndërkombëtar të lëndëve narkotike. Ndërkohë, paralelisht, prokuroria e krimeve të rënda në Shqipëri hetoni ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahirin në akuzën e bashkëpunimit me Habilajt dhe korrupsionit. Edhe sot opozita nuk lejoi zhvillimin normal të punimeve të parlamentit. Deputetët e PD-s bllokuan foltoren dhe kërkuan largimin e ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Në këtë situatë kaotike, socialistët arritën të mbyllnin votimin dhe më pas u larguan. Në sallë mbetën vetëm deputetët e opozitës që vijuan fjalimet duke i transmetuar përmes rrjeteve sociale. Edhe këtë të njëjtën në parlament nuk ka pasur diskutime për marrëveshje projekt ligje pasi opozita e bllokoi sërish seancën. Çështja e parë që demokratët ngritën me fillimin e parlamentit ishte dhuna ndaj kryeredaktorit gazetës Rilindja Demokratike Bledi Kasmi në protestën e 26 maj, duke kërkuar që seanca të fokusohej te kjo çështje. Por rrëzimi i kërkesës u shoqërua me protestën e të gjithë deputetëve demokratë. Rifillimi i seancës i dha mundësi opozitës të merrte sërish fjalën, e këtë herë ishte nënkryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka, i cili paralajmëroi dosje për ministrat e tjerë të kabinetit Rama. E fill Rama, kapja i mafjes dhe e krimit në Shqipëri. Për këtë arsye janë ta ministra që janë, që do dalin përgjigje për Rama. Kam babalet e tyre këta tjerë. Situata me bllokimin e foltores dhe ndërprerjen e seancës plenare vazhdoi për 2 orë me radhë, e në fund mazhoranca shmangu diskutimet për rendin e ditës, duke kaluar direkt në votim. Pavarësisht fjalimeve patetike që po mbahen në sallën e kuvendit, Kuvendi i Shqipërisë përmbushi edhe sot të gjithë detyrimet për sa i përket funksionimit normal të tij. Pasi shumica e qeverisë u largua, opozita vazhdoi të diskutonte në sallën gjysmë të boshatisur, e në mungesë të medias transmetoi fjalimet e saj në rrjetet sociale. Vetë kryetari Basha preferoi të mos ishte protagonist në këtë seancë, duke lënë hapësirën paraardhësit të tij Sali Berisha, i cili këtë herë foli pas një kufizim kohor. Sipas Berishës, për shkak të kryeministrit Edi Rama, negociatat për antarësim nuk do të hapen as në vitin 2020. Pa mund të imagjinohen të hapen negociatat kur ky mbron gjafën vetë përpara negociatave, Tahirin dhe Xhafën. Pasi diskutuan për më shumë se një orë, deputetët e Partisë Demokratike dhe të LSI-s u larguan nga parlamenti.
Në parlament këtë të njëjtë ishte dhe deputeti i Partisë Social-Demokrate Gjermane Metin Hagverdi, i cili shprehu mbështetje për hapjen e negociatave për antarësim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Ligjvënësi gjerman theksoi se procesi i zgjerimit nuk ka rëndësi vetëm për Shqipërinë, por edhe për vetë BE-n. Damian Gjiknuri është ministri i radhës i akuzuar nga opozita për korrupsion dhe lidhje me krimin. Por vetë Gjiknuri thotë se sulmet ndaj tij janë pjesë e një fushate denigruese ndaj ministrave më të rëndësishëm, me synim bllokimin e negociatave të antarësimit. Ministri i Energjisë dhe Infrastrukturës Damian Gjiknuri është përgjigjur akuzave të Partisë Demokratike, duke i konsideruar ato si një fushat shpifjesh. Nga Bashkia e Selenicës, ku zhvilloi takimin e llogaridhënies, Gjiknuri tha se opozita sulmon ministrat dhe deputetët kryesor, të cilët kanë kontribuar në fitoren e Partisë Socialiste. E filluan me ish-ministrin e brendshëm, e vazhduan me ministrin sot të brendshëm, tashi po dalin po më sulmojnë dhe mua të lidhur me drogën. Pra po të shikoni, ata njerëz sulmojnë të gjithë ministrat dhe deputetët kryesor të Partisë Socialiste. Të gjithë njerëz që kanë një peshë elektorale, që kanë kontribuar për fitoren e Partisë Socialiste, qëllimi i Partisë Demokratike është nxirrja, goditja me lloj-lloj shpifjesh e tyre. Kjo është thjesht tash për të krijuar një tymna, për të shpifur tetuhet me një vetëm qëllim. Qëllimi vetëm është të sabotohet procesi i integrimit. Shqipëria, theksoi Gjiknuri, është në një moment decisiv, atë të hapjes së negociatave, vendim ky i cili përkthehet në më shumë financime nga Bashkimi Evropian. Shqipëria është shumë afër hapjes së negociatave me Bashkimin Evropian. Dhe kjo është një ngjarje shumë e rëndësishme. Jo vetëm Shqipëria hyn në instabilitet politik, por e përkthyer në ato interesa që kanë vetë njerëzit. Do të thotë më shumë financime nga Bashkimi Evropian. Një shpresë e madhe dhe mundësi e madhe është që progresi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian sjell më shumë mundësi për financime. Akuzat ndaj Gjiknurit i bëri deputeti i Partisë Demokratike Edi Paloka, sipas të cilit ekzistojnë prova që faktojnë përfshirjen e ministrit në afera korrupsioni. Ish prokurori i përgjithshëm vijon betejën për të mos kaluar vettingun. Nga Turqia, ai pajisi me prokur avokatin e tij, i cili tha në kolegjin e apelimit se Llalla ka paraqitur dorëheqjen tek presidenti sipas kushtetutës, ndërsa komisioneri publik insistoi që Adriatik Llalla t'i nënshtrohet verifikimit. Adriatik Llalla ndodhet prej pak kohësh në Turqi. Prokura e lëshuar për avokatin që e përfaqëson para kolegjit të posaçëm të apelimit është nënshkruar nga Llalla në Turqi dhe mban datën 28 maj, ndërkohë që ligjërimi i saj është bërë përmes vulës apostile nga Ministria e Jashtme një ditë më pas. Është deklaruar në datën 28/5/2018 përpara një noteri publik në shtetin turk në prani të një përkthyese e cila ka asistuar në përkthimin e tekstit të prokurës në të cilën sot Adriatik Llalla ka vënë në nënshkrimin e tij. Në seancën e dytë në ish-kreu të akuzës pas dorëheqjes, komisioneri publik Florian Ballhysa argumentoi se Llalla duhet i nënshtrohet vettingut. Komisioneri theksoi se pas largimit nga detyra e kryeprokurorit, sipas ligjit, Adriatik Llalla merr automatikisht statusin e magjistratit e përpasoj duhet të kalojë vettingun. Mosdorëzimi i dorëheqjes para Këshillit të Lartë të Drejtësisë, në kushtet kur Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe ai prokurorisë nuk janë ngritur, është argumenti që sipas komisionerit duhet të shtyjë trupën gjykuese të rikthejë çështjen për vetting. Por përkundër pretendimeve të komisionerit publik, avokati Sokol Azizaj theksoi se dorëheqjen Adriatik Llalla e ka kryer para presidentit të Republikës, i cili një herësh drejton Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Sipas tij, akti i dorëheqjes është sankcionuar në kushtetutë si e drejtë ligjore dhe se askush nuk mund ta zhbojë. Aziza i tha se në vitin 2008, para se Llalla të drejtonte Inspektoratin e Kontrollit të Pasurive, presidenti i kohës shpalli dekretin që e zhvishte nga statusi i prokurorit, të cilin e mbante prej vitit 1999. Po ashtu avokati mbrojtës theksoi se ka pasur një urdhër të Kuvendit të Shqipërisë për largimin e Adriatik Llallës nga organi i akuzës, pas emërimit të prokurores së përgjithshme të përkohshme. Vendimi i cili është lëshuar në dhjetor të vitit 2017. Seanca e fundit para vendimit të kolegjit të apelimit do të zhvillohet të mërkurën e ardhshme, ku palët do të paraqesin konkluzionet përfundimtare.
Çifti i prokurorëve Dritan Gina dhe Rovena Gashi akuzuan kryetaren e kolegjit të posaçëm të apelimit se po mban peng dhe zvarrit ankimin e tyre kundër vendimit të artamarkur për pezullim nga detyra. Në një deklaratë të shpërndar mediave, Rovena Gashi thotë se së bashku me bashkëshortin e saj, Dritan Gina, kanë ankimuar vendimin e prokurorit të përgjithshëm të përkohshëm pranë kolegjit posaçëm të apelimit, por ky organ po kryen shkelje flagrante të ligjit duke zvarritur procesin. Nga ana tjetër, çifti i bashkëshortëve e cilësojnë vendimin e artamarkut për pezullim nga detyra si një hakmarrje të krye prokurores. Gashi dhe bashkëshorti i saj janë marrë pandehur për akuzat e mos deklarimit të pasurisë, ndërsa do të qëndrojnë të pezulluar deri në përfundim të hetimeve. Ministrat Klosi dhe Gjiknuri paralajmërojnë bizneset që operojnë në sektorin e turizmit, ku shkarkojnë ujërat e zeza në det, pas një qershori do të mbyllet aktiviteti. Policia e shtetit konfirmon zyrtarisht se është ulur ndjeshëm kultivimi i kanabis sativës. Sipas drejtorit për rendin dhe sigurinë, Gjovalin Loka, gjatë fluturimeve të Guardia di Financës nuk janë zbuluar parcela me bimë narkotike. Në 29 fluturime të Guardia di Financa për 2 muajt e fundit mbi territorin shqiptar nuk është gjetur asnjë gjurmë kanabisi e kultivuar. Deklarata u bë nga drejtori i Departamentit të Rendit dhe Sigurisë në Policinë e Shtetit, Gjovalin Loka. Këtë vit për një kontroll më të plot territorit ka nisur me herët në kohë monitorimi ajror nga Guardia di Financa. Nga fillimi i prillit deri më sot janë kryer 29 fluturime. Misioni ka hartuar 17 raporte monitorimi ajror, por nuk është konstatuar asnjë bimë narkotike e kultivuar. Mëtej Loka bëri dhe një panoramë të kontrolleve të policisë shqiptare në terren. Që në krye të erës duhet theksoj se rastet e konstatuar të kultivimit në këto 5 muaj të vitit 2018 janë 23 parcela me 2579 bimë dhe 878 bimë të azilësuar në kubik. Dhe për krahasim me vitin 2017, kur Shqipëria doli përfundimisht nga harta e vendeve problematike që kultivonin kanabis, janë 53 parcela më pak ose rreth 21.500 bimë më pak të kultivuara. Sipas policisë së shtetit, vetëm një ditë më parë janë kryer në mbar vendin 3590 kontrolle nga 220 grupe policie, të cilët kanë goditur vetëm 2 raste të kultivimit të kanabisit në nikël të Fushkrujës me 23 bimë dhe në fshatin Frashër të Përmetit ku janë zbuluar 1800 bimë. Shqipëria do të rrisë prezencën e saj në operacionet e NATO-s si dhe buxhetin për mbrojtjen. Këtë premtim ministra Olta Xhaçka e bëri gjatë vizitës në shtabin suprem të fuqive aleate në Europë. Ministra e Mbrojtjes Olta Xhaçka zhvilloi një vizitë zyrtare në shtabin suprem të fuqive aleate në Europë, ku prit nga generali Skaparoti. Në fokus ishte forcimi i bashkëpunimit të Shqipërisë dhe komandës së aleancës për operacionet, si dhe për të diskutuar angazhimin e fortë të Shqipërisë në operacionet e NATO-s. Xhaçka shprehu vendosmërinë për të kontribuar në të gjitha misionet. Shqipëria qëndron e angazhuar dhe do të vazhdoj kontributet në misionin Resolute Support në Afganistan, KFOR Kosovë, planinë e përparuar të NATO-s në Letoni, aktivitetet detare të NATO-s në detin e Gje, forcën e regjimit të NATO-s dhe qendrën rajonale për jugun në Napoli. Vetëm disa ditë më parë qeveria shqiptare miratoi shtimin me 60% të trupave tona në misionin Resolute Support. Për më tepër, për vitin 2019, Shqipëria ka marrë në konsiderat dhe ka vendosur në parim për të rritur kontributin ton me personel shtesë. Pas takimit me komandantin suprem të forcave aleate të Europës, ministra Xhaçka foli edhe për rritjen e vëmendjes së qeverisë për ushtarët shqiptar në misionet jashtë vendit. Jam takuar me trupat tanë kudo që kam qenë sepse është përgjegjësia ime për të qëndruar pranë të gjithëve, për të dëgjuar se cilat janë nevojat e tyre, por gjithashtu për t'i siguruar ata në cilësinë e ministres së mbrojtjes, por edhe në emër të qeverisë, se ne gjithmonë do t'i mbështesim ata si nxitësit e paqes dhe sigurisë kudo që ata shërbejnë. Ne jemi krenar për ta, kështu që në këtë kuptim, si ministre e mbrojtjes, por edhe në emër të qeverisë, i takoj për t'i siguruar se ne do t'i mbështesim fuqimisht. Shqipëria ka rritur nga viti në vit kontributin e saj në misionet e NATO-s dhe është angazhuar të rrisë buxhetin e mbrojtjes në 2% deri në vitin 2024. Ministrat e mjedisit dhe infrastrukturës paralajmëruan ashpër subjekte që i shkarkojnë ujërat e zeza në det. Blendi Klosi dhe Damian Gjiknuri e bën të qartë se nuk do të ketë asnjë tolerim dhe pas datës 1 qershor, kush nuk merr masa do t'i mbyllet aktiviteti.
30 nga 800 bizneset të cilat operojnë në sektorin e turizmit nuk janë të pajisura me leje mjedisore, ndërsa ende vijojnë të funksionojnë me gropa septike përsa i përket trajtimit të ujërave të zeza. Sipas ministrit të mjedisit Blendi Klosi, diçka e tillë nuk mund të funksionojë për standardin që kërkon Shqipëria. Verifikohet se një numër i konsiderueshëm i këtyre subjekteve kanë tashmë trajtim të ujërave të zeza nëpërmjet grovave septike, të cilat për standardet të cilat ne kërkojmë në zhvillimin e një turizmi elitar në vendin tonë janë të patolerueshme. Po ashtu, nga verifikimi në terren i të 800 subjekteve, verifikohet se një numër i konsiderueshëm prej tyre akoma nuk kanë trajtuar lejen mjedisore. Të njëjtin apel bëri dhe Ministri i Infrastrukturës Damian Gjiknuri, i cili tha se bizneset duhet të vijojnë me investimet për trajtimin e ujërave të zeza. Një risk do ta marrin edhe ata investitorë cilët ngrinë resorte të caktuara apo ngrinë asete të ndryshme turistike dhe që normalisht duhet ti adresojnë edhe kërkesat mjedisore për sa i përket trajtimit të ujërave të ndodhura. Deri në datën 1 qershor, të gjitha subjektet që shkarkojnë ujërat e zeza apo të ndotura në lumenj dhe dete duhet të kenë vendosur depuratorët. Pas kësaj date, asnjë biznes i madh apo i vogël nuk do të lejohet të ushtrojë aktivitetin. Ministria e Bujqësisë do të ndalojë futjen e të gjithë pesticideve që dëmtojnë bletët, teksa u takua me bletëritës nga i gjithë Shqipëria. Ministri Niko Peleshi siguroi se do të ketë subvencione për të bërë të mundur shtimin e koshereve. Në kohën kur numri i bletëve në të gjithë Europën po bie, Ministria e Bujqësisë ka nisur një program për mbrojtjen e bletëve dhe subvencionimin për bletëritësit shqiptar. Dëmtimi i bletëve, sipas Ministrit të Bujqësisë Niko Peleshi, po ndodh për shkak të pesticideve që përdorin fermerët. Në takimin e mbajtur në Lezhë me bletar nga i gjithë Shqipëria, ai firmosi urdhrin që ndalon futjen e këtyre pesticideve në vendin tonë. Nga sot ne ndalojmë përdorimin e këtyre 6 lëndëve vepruese, të cilat sipas studimeve të Bashkimit Evropian, të Komisionit Evropian, mendohet se janë dëmtuesit kryesor të bletëve. Bletaritësit do të përfitojnë 10.000 lekë subvencion për çdo koshere, por duhet të aplikojnë për të bërë pjesë e skemës së subvencioneve. Tu janë mbi 500 koshere bletësh, të themi, që do të subvencionohen me 10.000 lekë për koshere. Pothuajse të gjithë ata që kanë aplikuar kanë patur mundësi të kualifikohen dhe të fitojnë. Do të arritim vitin tjetër, ju siguroj edhe ju premtoj, masën edhe hapësirën e financimit. Në takim u ra dakord që Lezhë të kthehet në qendër të festimeve çdo 20 maj, që është edhe dita ndërkombëtare e bletëve. Duhani renditet ndër shkaktarët kryesor të rritjes së numrit të vdekjeve në Shqipëri. Ministria e Shëndetësisë po sheh mundësinë që të ndërhyjë sërish në ligj për të ashpërsuar edhe më shumë masat me qëllim reduktimin e duhanpirjes. 1 në 4 vdekje që ndodhin nga problemet e zemrës dhe tumoret kanë shkaktar duhanin. Në vendin ton 48% e meshkujve janë duhanpirës, ndërsa vitet e fundit është rritur numri femrave që mbajnë rregullisht paketë. 10% e femrave të moshës mbi 15 vjeç pinë duan. Në ditën botërore, Ministria e Shëndetësisë propozon ashpërsimin dhe përshtatjen e ligjit, ku pjesë e sanksioneve do të jenë cigaret elektronike dhe shisha bar, të njohur ndryshe nargjilet. Kemi disa propozime konkrete për ta bërë më efikas ligjin që ndalon duhanpirjen në ambientet publike, por dhe për ta përshtatur në fakt me fenomene të reja që deri tani nuk janë adresuar, por në fakt janë prezente, si përdorimi i cigaret elektronike apo shisha bar. Ne do të propozojmë që në ndryshimet ligjore, subjekte të cilat gjobiten për një numër mbi 3 herë për një periudhë kohore të përcaktuar, të bëhet mbyllja e aktivitetit të subjektit. Për të stimuluar reduktimin e duhanpirjes, qeveria rriti akcizën e duhanit, ndërsa së shpejti në paketat e cigareve ashtu si në vendet e tjera, do të vendosen fotografi që tregojnë dëmet reale që ka shkaktuar duhani në shëndetin e njeriut. Ligji kundër duhanit është miratuar në vitin 2006. Ndryshe nga vendet e tjera në Shqipëri masat janë më drastike.
Ambientet e brendshme të bareve dhe restoranteve nuk janë të ndara për ata që pinë ose jo duan. Duani konsumohet vetëm në ambientet e jashtme. Të gjitha subjekte që operojnë në sektorin e turizmit do t'i nënshtrohen kontrolleve të rrepta. Nëntrejtori i tatimeve Gjavit Curri thotë se puna e inspektorëve në terren do të përqendrohet jo vetëm tek lëshimi i kuponëve, por edhe sigurimi i punonjësve. Bizneset turistike do t'jenë në lupën e tatimorëve për gjatë gjithë sezonit veror. Në total numërohen rreth 10.000 subjekte që operojnë në këtë sektor, të shtrirë si në zona bregdetare ashtu dhe në ato malore. Por 2100 prej tyre konsiderohen me risk dhe do të monitorohen në vijimësi. Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve i bën thirrje subjekteve që të ndërgjegjësohen dhe të deklarojnë situatën reale, pasi në të kundërt do të kontrollohen disa herë gjatë gjithë verës. Për të 2100 tatim paguesit, administrata tatimore ka bërë një ftesë, një thirrje që ato të përmirësojnë deklarimin e tyre tatimor. Pra nëse tatim paguesi vetë deklaron e përmirëson këtë vetë deklarim vet, sigurisht nuk do jetë nevoja për t'i bërë këtë monitorime që në një farë mënyrë janë bezdisëse për biznesin. Janë rreth 400 inspektorë të hetimit tatimor që do të jenë në terren për të verifikuar sigurimin e punonjësve, faturimin e mallit apo edhe prerjen e kuponave. Bashkë me ta do të jenë dhe inspektorët rajonal tatimor. Më rëndom do fenomeni mos lëshimi i kuponit tatimor në momentin që një turist, një klient, një konsumator konsumon malla apo shërbime. Por kjo do të thotë që nuk ndeshen edhe me fenomene të tjera, sidomos me mos justifikimin e mallave që janë gjendje pranë biznesit me dokumentacion e duhur tatimor, apo raste të shpeshta të mos regjistrimit të numrit të duhur, numrit real të punonjësve që ato angazhojnë në biznesin e tyre. Ky sezon turistik parashikohet të jetë i kënaqshëm dhe këtë e konfirmojnë pranotimet aktuale, çka do të thotë se edhe qarkullimi ekonomik do të jetë i lartë. Amfiteatri i Parkut të Liçenit është hapur për qytetarët, këtë radhë e transformuar krejtësisht pas rikonstruksionit. Ai do të jetë një nga qendrat kryesore të jetës kulturore në Tiranë, ndërkohë që kryebashkiaku Veliaj premtoi se ndryshimi do të vijojë. Parku i Liçenit artificial, përveç se argëtues, tashmë është edhe një pikë e rëndësishme kulturore. Amfiteatri i Tiranës është rikonstruktuar tërësisht duke marrë një pamje krejt të re. Hapja e tij u bë përmes një koncerti ku merrnin pjesë rreth 400 artistë. Gjatë fjalës përshëndetse, Erion Veliaj tregoi se ka qenë vizitor i amfiteatrit që në moshën 4 vjeçare. Nëna ime më bëri një surprizë, më tregoi një fotografi që isha ulur aty ku ishte ajo zonja me portokallim duket, me babain tim në vitin 84. Unë isha 4 vjeç atëherë. Ai në fakt ishte mosha që jam unë sot. Ne në fakt në këtë qytet ndërtojmë kujtime. Edhe nuk e di se çfarë do ndodhi me ata 4 vjeçar, po me gjas, nëse rriten në një qytet që e shenjon të gjithë jetën e tyre me kujtime të tilla, me kujtime të bukura, ndoshta kryetari i ardhshëm apo kryeministri i ardhshëm apo presidenti i ardhshëm i Shqipërisë është një prej këtyre 4 vjeçarëve sot që kujtimet e para që e lidhin me Tiranën i ka nga ky teatr, siç i kisha unë. Për Erion Veliaj, vitet e drejtimit të bashkisë janë më të bukurat për të, ndërsa premtoi se ndryshimi në Tiranë nuk do të ndalet. Ditët më të mira ne i kemi përpara. Ne kemi treguar këtu në Tiranë që kur ne bashkëpunojmë, kur i shtrëngojmë dorën njëri tjetrit, kur kemi pak më shumë besim ke njëri tjetri, ne mund të bëjmë mrekulli. Gjëra që më përpara mendoshin të pamundura. Amfiteatri është i pajisur me skenën, podiumin, dhomat e zhveshjes së artistëve, si dhe me sallën teknike nga ku projektohet në skenë. Me rikonstruksionin e kësaj hapësire, jeta kulturore në Tiranë dhe veçanërisht në Parkun e Liçenit do të gjallërohet edhe më shumë. Diskriminimi dhe braktisja e mësimit janë problemet me të cilat përballen mësuesit në shumë shkolla të vendit. Një projekt i UNICEF synon që të bëjë bashkë të rinjt, prindrit dhe mësuesit kundër këtyre fenomeneve. 3 shkolla në qytetin e Durrësit janë përzgjedhur si pjesë e projektit Shkolla ime, shkolla jote, i mbështetur nga UNICEF dhe shoqatat kundër diskriminimit dhe braktisjes së shkollës. Organizimi synon krimin e mjediseve gjithëpërfshirëse për nxënësit, si dhe uljen e numrit të rinjve që braktisin mësimin. Projekti nis me një panajër në ambientet e shkollës, kushtrimi i lirisë. Trendi i braktisjes në shkolla ka ardhur duke rënë, por kjo nuk vjen në mënyrë të vetvetishme. Duhet punë nga ana e shkollës dhe pikërisht këtë ka bërë projekti
por jo vetëm nga ana e mësuesve. Shkolla gjithashtu duhet punoj më shumë që prindrit të jenë më aktiv dhe të mbështesin fëmijët në dëshirën e tyre për të shkolluar, duke mos u tërhequr përpara vështirësive. Sigurisht vështirësi ekonomike kanë të gjithë, por e rëndësishme është që ta konsiderojnë arsimimin dhe edukimin si një investim për të ardhmen e fëmijës dhe të rezistojnë tundimit për t'i përfshirë në punë përpara se sa ata të mbarojnë arsimin 9 vjeçar. Drejtuesja e shkollës Kushtrimi i Lirisë tha se nxënësit kanë dhënë ide se si mund të luftojë diskriminimi, së bashku me prindër të shumtë që janë angazhuar vazhdimisht. Ishin nxënësit ata që filluan të na tregonin se çfarë ishte kjo punë kaq e madhe, ishin nxënësit na tregonte se çfarë ishte dashuria për njëri tjetrin, se çfarë sjell ndryshimi në shkollat tona. Projekti Shkolla ime, shkolla jote po zbatohet në 12 të tilla në qytetet e Durrësit. Grupi i habileve kërkon gjykim të shkurtuar. Gjykata e Katanias do të shprehet me vendim në fund të shtatorit. Në sallë edhe familjarët e 2 prej të akuzuarve. Opozita bllokon sërish parlamentin ndërsa mazhoranca mbyll votimin mes kaosit dhe largohet. Deputetët e PD-s mbajnë fjalimet në sallë dhe i transmetojnë në Facebook. Damian Gjiknuri përgjigjet akuzave të PD-s për lidhje me krimin. Opozita me fushat sulmesh denigruese ndaj ministrave me pesh synon bllokimin e negociatave. Adriatik Lalla vijon nga Turqia betejën për të mos iu nënshtruar vettingut. Avokati paraqet në kolegjin e apelimit dokumente që provojnë ndorheqjen sipas ligjit. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacioni mund klikoni në faqen tonë të internetit vizion+.tv si dhe në rrjetin social të Facebook. Bashkë kemi përfunduar këtu, mirupafshim.